Grupet e punës mes LSDM-s dhe VMRO do Pamanes akoma nuk ka nisur takimet për te kalimin e dallimeve në pakon e ligjeve transishme për datën e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Opozita ndonë se ka përcaktuar njerëzit, emrat e tyre nuk i bën të ditur për faktin që të njëjtit akoma nuk janë shqyrtuar nga të gjitha organet partijake. Derisa partia nuk merr vendim tjetër, për momentin dënimet për 27 prillin nuk rrezikojnë bisedimet. Ka disa ekspertë të cilët janë paraqarë për të qenë pjesë e ekipeve negociuese. Megjithatë, emrat e tyre duhet shqyrtuar nga të gjitha organet partijake dhe votuar nga trupa që më pas të mund të kumtohen emrat e tyre. Ajo që mund të themi është se grupet janë në komunikim me qeverinë, por do të lëmë që si fillim procedura të përfundoj tek në parti dhe më pas do të dihet publikisht se kush janë, teksoj Dim Qarsovski, zëdhënës i VMRO dhe Pomenes. Me grupin e LSDM-s për dallimet në ligjin për prokurorinë publike dhe propozimin për përfshirjen e PSP-s në kuadër të organit të përgjithshëm të akuzës, do të udhëheqë ministra e drejtësisë Renata Deskoska. Gjatë fundjavës ishte planifikuar përcaktimi agjendës, megjithatë takimet janë shtyrë për faktin që Deskoska është në udhëtim zyrtar. Shumica parlamentare pret që ligji mbi prokurorinë publike dhe ligji mbi Agjencinë për Siguri Kombëtare të harmonizohen dhe votohen deri në fund të muajit mars, respektivisht para fillimit të fushatës presidenciale. Opozita nuk potencon vërejtjet në propozim ligjin Agjencisë për Siguri Kombëtare, ndërsa në ligjin mbi prokurorinë publike, partia e Ristian Mickoski kërkon që si fillim palët të merren vesh për krye prokurorin e propozuar nga opozita. Të arrihet marrëveshje për hapjen e rasteve për të cilët opozita dyshon si janë të montuara politikisht dhe në fund të harmonizohen qëndrimet edhe për përfshirjen e prokurorisë speciale publike në kuadër të prokurorisë së përgjithshme, por pa Katica Janevan dhe një pjesë të prokurorve special në të. Edhe pse për miratimin e propozim ligjeve të lartë përmendura nevojiten 2/3 e votave, partitë politike shqiptare nuk janë të përfshira në proces. Pjesë e konsensusit politik kërkojnë të jenë edhe grupi 8 deputetëve të përjashtuar nga VMRO dhe PMN-ja.